Ngjarja tmerrshme e nxënësve të shkollës nënvjeçare Fanoli në qendër të Tiranës ishte një tragjedi e madhe, por nga ana tjetër një ngjarje e evitueshme. Nëse policia e shtetit përkatësisht, drejtoria e policisë së Tiranës, do ta kryente punën e saj që ka detyrim ligjor, asgjë nuk do të ndodhte. Një vit më parë nëpërmjet Ministrisë së Brendshme dhe Ministrisë së Arsimit, u nënshkrua me bujë një marrëveshje se të gjitha shkollat do të monitorohen nga policia si pasojë e planit për të ndaluar lëndët narkotike. Sot pas një viti, policia është zhdukur nga shkollat, madje edhe në mëngjes shemë pak polici bashkiake në rregullimin e trafikut që rëndojnë prindërit duke çuar fëmijët në shkolla, ndërsa policia thuajse është zhdukur fare. Ndërkohë që policia duhet të ketë një plan të thjeshtë masash që të paktën pas shkollës të bëjë rikognicion në zonë që të parandalojë ato tragjedi që kanë ndodhur. Qoftë një oficer apo patrull që në të vërtetë rrin në lokalet përreth, nuk shihet në mjediset shkollore në Tiranë. Madje ka raporte të qarta qoftë nga drejtoritë e shkollave, qoftë nga Bashkia e Tiranës për këtë problem, por që kur kanë ndryshuar krerët në krye të dikasterit të policis, askush nuk e ka vënë ujë në zjarr. Kjo mund të vërehet fort qartë, pasi nuk ka asnjë raport të policisë për shkollat nënvjeçare, që nuk janë konsideruar të rrezikshme, por as për gjimnazet, ku besohet se ka të dhëna në përdorimin e lëndëve narkotike. Nuk e sheh askund oficerin e zonës apo një patrull të operacionales, ndonjë inspektor të policisë së rendit. Policia e shtetit për ngjarjen e Fanolit në mënyrë skandaloze ka nxjerr vetëm disa fraza.